Universitetin Papani. Sot në shkollën Marif në Prizren organizuar nga Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave në bashkëpunim me institucionet e tjera arsimore emergjente, është mbajtur stërvitja shkollore me simulator për kujdes, mbrojtje dhe zvoglim të rreziqeve në rastet të tërmeteve. Hasan Kodra, zyrtar pranë agjencisë, tha se bashkë kemi organizuar stërvitje simulative në gjithë territorin e Kosovës dhe më duhet të them se në Republikën e Turqisë kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë. Qëllimi i këtij simulimi është tërmeti duke filluar nga 3.4 shkallë të Richterit, ndërka qëllimi është simulimi që nxënësit të njoftohen për tërmetet, nga se nxënësit duhet të mësojnë më shumë se si duhet kenë reaguesit e parë, e ata janë policia dhe ambulanca. Qëllimi i kësaj është tërmeti, se si të zhvillohet në një klasë mbrana këtij kamioni, zhvillohet duke filluar nga 3.4, gjerën 7.4, shkallë të Richterit, dhe thëtë. Qëllimi kësaj stërvitje simulative është që nxënësit së paku të njoftohen se si të veprohet në rast tërmeti. Do të thotë që kur mos ketë tërmet, mirë po, rëndësia e veçantë është që nxënësit të njoftohen. Arsyeja pse kanë qenë të ftuar edhe drejtorët për mbrojtje dhe shpëtim, apo shërbime emergjente në nivel vendi, arsyeja që nxënësat e dinë të adresohen se kush janë reagust e parë, është policia e Kosovës, janë zjarfikësat e Kosovës dhe një autoambulancë me ekipin e saj, për shkak se nëse shkaktohet panik të nxënësat që spokët ndërmjerën. Megjithëse jemi në komunën e 27, duke filluar nga regjioni i Gjilanit, e gjeri sot që jemi në një shkollë të organizuar e cila ka bënë një kërkesë që e cila në këtë shkollë jemi në shkollën International School, edhe Marif, kemi organizuar me nxënësat e kësaj, kryesisht janë nxënësat e komunitetit shqiptar, por që është shkollë turke. Kemi ardhur këtu, deri më tani kemi kaluar mirë dhe nuk kemi pas asnjë incident. Drejtori kësaj shkolle, Alisedat Aslan, me këtë rast ka falendëruar agjencinë për kushtimin që kanë treguar. Ai tha se sot në shkollën Marif po merremi me një aktivitet të shumë domethënës që lidhet me paranjoftimet me tërmetin. I kemi takuar nxënësit me simultarin e tërmeteve. Bugün Marif okulları olarak burada çok anlamlı, çok yerinde bir etkinliğe katılıyoruz. Në botë bën shumë tërmete dhe njerëzit nuk arrin që t'i marrin para masat dhe pastaj ndodhin tragjedite mëdha. Edhe me këto simulime po ju tregojmë nxënësit se si mund të marrin njoftimet e para në rast nevoje për ndonjë tërmet. Me këtë rast duhet të falenderojmë agjencionin AFAD nga Turqia që kanë ardhur dhe besoj se kosovarët do të kenë bashkëpunim shumë të mirë me Turqinë. Përderisa nxënësit janë shprehur të kënaqur nga këto takime që kanë pasur sot dhe për këto masat preventive që kanë mësuar me rastin e agjencisë për menaxhimin e emergjencave. Sot në shkollën tonë e përjetuam si do të thotë si është të jemi në gjendje kur është tërmete. Ne do t'ja tregojmë edhe familjarëve tonë që edhe të tjerët të mbrohen nga tërmetet, po ashtu si që mësuam edhe ne sot. Ai moment ishte shumë interesant, sepse nuk e kishim pritur që do të bëhej në atë moment. Ne sot përjetuam se si ndodhet tërmeti, se ashtu edhe mësuam se si të mbrohemi nga tërmetet të ndryshme. Ishte ndjenjë emocionuese. Do me thonë se ishte edhe pa pritmas, duke pa pritmas mund të ndodhe edhe në jetën reale. Ne sot këtu përjetuam se si të mbrojmë nga tërmeti, këtu ishte një gjë shumë e mirë se neve po na tregon se si mund të mbrojmë nga tërmeti, edhe në qëfëse ndodhe në jetën tonë reale, ose në shtëpi, ose ku, ne ku ndodheme. Ne aty mësuam se si të mbroheme. Momenti kur filloi ajo ne kishim pak frikë se menduam se do të ndodhë edhe në jetën tonë reale. Ka duhet me bëj. Këto metoda janë transparente dhe mund të komunikohen publikut në forma të thjeshta dhe shumë të kuptueshme aq më tepër për nxënës.